Për që edhe e paske disa prej tyre ku kanë edhe të qethura. Pse ka ndodhur kjo qeth me si për gjysëm ose a fshihet ndonjë gjë pas kësaj qethjes që a ke bo ti? Qethën si e kom bo kështu, është qethe me maqinë. Që qethe si e kom bo kështu quhet rromullak, qethje rromullak. E kom bo maqinë për arsye se një qethi me gërshon, me rena i qethi, edhe i thirri që thash shoqnin, si kanë dhënë, qethi me dhe bujmë i drek, shkurt quhet dasmja delmes, që atë ditë është për delme o fest. Po, a kena pas si rast vdekje në Lazni, nuk ku mujt me festu, edhe ku bo 3-4 ditë i kom qeth vetë qështu. Kjo quhet qethje rromullake. Po, ku i ki dhet në tërzi dhe i ki majm, që dush qethi këtu dalin të bukra. Tash mu konë dob pishnete, nuk mundesh me qeth as mrena, as parena, se është dob pishnete, nuk mundesh me jam lu marrën. Kështu si, edhe kjo qethje në zanvan. E këtë leshin, ku e lena, qa bën me ta masi që ti qethsh? Leshin ku ti qethi me mbledhi me shtim thasë dhe grupusi me bager në grup, se nuk e merr më kush. E, a të bjen shpesh me prej dele, ose a ka interes për mi ble prej teje delet prej njerëzve? Interesi është shumë i madh. Mi pas 1000 cupa, i shes. Se s'ka interes. Po e shes ka një dy, sa mos mi kthy njerëzit, mi u bo qefin aty në ka pak se kanë qef. Se tash në mush njerëzit man, sa shkon i merr 20 cupa dikun i blen, jeni merr 3 të unë çat tomël sa 3 sa 20 qesin. Jenë racë e urtë, jenë racë e bekune, djelmi është e bekune. Pse kjo dashni ka që madhe për delet? Tash Zotin nuk e di tash, duhet me këshyrë me bo për analize. Tash llogaritën në spitali shtimjes nuk më ka majt. Tha total, tha ku ke smut krejt, tha. Tash llogaritë. Kështu si duhet me bo analizë për këtë pjesë, as vetë s'më e kuptoj. So e kishe shit një prej delëv, ose so t'u kanë ofru për me marrë doshin më të mirin që i kiti, so pare t'i kanë ofru për me ble ato? Këtu nëse folim për dele, ka dele në 2000 euro dele, po këtu ka delme se nuk shitet hiq. Edhe dashin mi kanë afru 11.000 frank, edhe a di që është, midis edhe kom foli ditë është i Fejzajt ai djali, më tha edhe fole emrin e krejt, tha se sa di nuk ka problem. Po i na prish pak e kena bo se më tha du me ta bo video këtë ja qes paret. Thash, ja, s'ndodh, na poshtërsu mallin jo. Mallin plus e poshtërsojsha une, kështu si dashin nuk e shes. Du me e lanë që aty, ku të na nëshojnë që ata shem thaqin, atë e mira bres në qafë që të ka dal dal. Me nga që atë mishin me shuk.